Të tjera detaje zbulojnë rreth aktivitetit të personit të njohur si John Gjihadisti, i identifikuar me emrin Muhamed Emuasi, që qëndron pas ekzekutimit me prerje koke të dy gazetarëve, një punonjësi të ndihmës sociale dhe një taksisti. Përpara se të bëhej pjesë e Shtetit Islamik, ai ishte antar një celule të Al-Qaedës, London Boys, që planifikonte të kryente atentate në Britaninë e Madhe me urdhër të ish-kryeterroristit Osama Bin Laden. Sipas medjave britanike, përveç Muhamed, në grup bënin pjesë dhe tre të rinj të stërvitur në një kamp të Al-Qaedës në Somali. Lideri i grupit kishte qenë një ish-komandant i Al-Shababit që dyshohet të jetë përfshirë në atentatin e dështuar në metron e Londrës në vitin 2005 dhe që pas kthimit në Somali në 2012-ën u vra nga një dron amerikan. Ndërka që Shteti Islamik vazhdon të rekrutojë luftëtarë të rinj, televizioni BBC publikoi një tjetër video e cila ka fiksuar momentet e largimit drejt Sirisë përmes kufirit turk të tre adoleshentëve britanike për t'u bashkuar Shtetit Islamik. Vajzat ishin larguar nga Londra drejt Stambollit më 17 shkurt dhe janë pikasur në një stacion autobusi të qytetit në të njëjtën ditë. Sipas policisë britanike, vajzat janë takuar me militantë të Shtetit Islamik pas 18 orësh qëndrimi në stacion për të kaluar më pas kufirin sirian.